Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Jemi në shpjegimin e shkurtër të më thënë të Sheikh Salih ibn Fawzan al-Fawzan, hafidhahullah, për librin Kitab al-Tawhid, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabit, rahimahullah. Kemi arrit në thënë të tema ku thot autori, rahimahullah, babu ma jaa min at-taghlidh fi man abada Allah inda qabri rajulin salih. Do të thënë është tema për argumentet të cilat kanë ardhur në lidhje me atë njeri që e adhuron Allahun te varri i një njeriu të mirë. Fe kejfe idha abadahu. E si do t'jetë puna për atë që e adhuron atë njeri, do të thënë që është në varr. Pra këtu në këtë temë, autori rahimahullah i përmend argumentet që po ma jaa min at-taghlid, do të thënë argumentet që kanë ardhur për qortim të ashpër, për dikë që e adhuron Allahun pranë varrit të një njeriu të mirë. E si do të kishte qenë nëse adhuron atë njeri. Pra sigurisht se qortimi do të ishte edhe më i ashpër edhe më i vrazhd. Pra kjo temë është, do të thënë, në Kitab al-Tawhid, është vazhdimsi e temave në të cilat autori rahimahullah sqaron shirkun. Kurse në këtë temë tregon edhe një prej rrugëve të shirkut, ose mjeteve që shpihen deri në shirk, edhe, do të thënë, mjeteve që shpihen në shirk të madh, pra që është në kundërshtim të plot me tauhidin që jemi të urdhëruar. Ajo është adhurimi që bëhet për Allahun, por pranë varrit ose për varreve të njerëzve të mirë. Dhe argumentin e parë që e ka përmend thot fi sahih an Aishata radhiyallahu anha, në sahih transmetohet nga Aisha radhiyallahu anha që thënë anna Salama ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم كنيسة رأتها بأرض الحبشة. Pra Aisha radhiyallahu anha tregon se Salama radhiyallahu anha i ka përmend të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam një kish të cilën e ka pa kur ka qenë në Habeshe, do të thënë në Abisini, në Etiopi. Wa ma fiha min as-suwar, edhe i ka përmend do të thënë pikturat që i ka pa aty në kish. Faqal, do të thënë kurse atëherë i dërguari sallallahu alaihi wasallam i ka thënë ulaika idha mata fihim ar-rajulu as-salih aw al-'abdu as-salih, pra ata kur vdes një njeri i mirë ose një rob i mirë, banaw ala qabrihi masjidan wa sawwaru fihi tilka as-suwar, do të thënë ata ndërtojnë mbi varrin e tij një xhami ose faltore dhe i pikturojnë ato piktura. Ulaika shirarul khalqi inda Allah, ata janë njerëzit më të këqinj tek Allahu i lartësuar. Pastaj autori rahimahullah ka përmend fjalën e Ibn Taymiyes rahimahullah, si në vazhdim do të thënë të hadithit, thot fa haula'i jama'u bayna fitnatayn, fitnatil qubur wa fitnatit tamathil. Do thot këta i kanë bërë bashk dy fitne, dy devijime. Devimi ose fitnja ose sprova e varreve, edhe fitnja ose sprova e pikturave ose skulpturave. Do thot këtu Sheikh Fawzani hafidhahullah wa rahimahu, sikur në secilin rast emrat që përmenden këtu tregon se kush janë. Salama është nana e besimtarve, pra gruaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që quhet Hind bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya al-Qurashiyya. Do të thënë është prej familjes Makhzum të fisit Quraysh.
ka vdek në vitin 62 radhiyallahu anha. Salama ka përmend, do të thënë për një kishë se Salama është prej atyre që kanë bërë hijret nga Mekja në Habeshe, përpara hijretit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Medinë. Edhe do të thotë ajo i ka tregu për kishën, kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i përgjigjet se edhe këtu në tekst qëndron nëse vdes një njeri i mirë ose një rob i mirë. Kjo ose, do të thënë, si duket është dyshim prej transmetuesit. A ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një njeri i mirë apo ka thënë një rob i mirë? Edhe thotë këto fotografi ose ato fotografi, do të thënë ato që piktura, pra. Këto piktura ose ato piktura ka për qëllim, do të thënë ato që i përmende. Pra kuptimi i përgjithshëm i hadithit është se Salama radhiyallahu anha i ka tregu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ja ka përshkruajt një kishë që ka pa në Habeshe, do të thënë kohën kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i sëmur në smundjen në të cilën ka vdekur. Edhe i ka tregu se çfarë gjërat pazakonta ka pa aty dhe i ka tregu se ka pa piktura të njerëzve. Kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka sqaruar asaj pse i bëjnë ata këto piktura. Edhe shkaku, do të thënë pse këta i kanë bërë ata piktura është gulubi, do të thënë teprimi në madhërimin e njerëzve të mirë. Ky madhërim ka sjell, do të thënë si rezultat që ata ta ndërtojnë faltoren mbi varret e tyre, edhe t'i pikturojnë ato piktura. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka sqaruar gjykimin e tyre ose dispozitën për ta dhe ka thënë se ata janë njerëzit më të këqinj, sepse, do të thënë çka është shkaku pse ka thënë se janë njerëzit më të këqinj, siç e ka sqaruar Ibn Taymija, sepse ata i kanë bashku dy gjëra të ndaluara me veprën e tyre, do të thënë e kanë bashku fitnën e varreve, duke ndërtu faltore mbi to, edhe fitnën e madhrimit të pikturave ose skulpturave, që të dyja janë rrugë për shirk. Pra, do të thënë këtë hadith e ka pru si argument autori rahimahullah në këtë temë, sepse kjo është argument shumë i drejt për drejt dhe i qartë për atë që e thot autori, do të thënë titull, se ndalohet adhurimi ndaj Allahut subhanahu wa taala te varri i një njeriu të mirë ose te varret e njerëzve të mirë. Edhe ndalohet bërja e xhamive, do të thënë në ato vende. Sepse kjo është vepër e krishterëve, edhe ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se kush e bën këtë vepër është prej njerëzve më të këqinj. Çka përfitohet prej këtij hadithi? Thotë Sheikh Fozani, hafidhahullah, në një ndalesa për adhurimin e Allahut në vende ku ka varre, sepse ajo është mjet ose rrugë që çon deri në shirk dhe është vepër e të krishterëve. Nën dy, pra duhet të flitet, të tregohet se çka bëjnë mosbesimtarët, në mënyrë që besimtarët ruhen pra muslimanët ruhen prej atyre veprave. Pra do të thënë kjo është sikur ajo që i thuhet mësim i të keqes për të mbrojtur prej të keqes. Pra mësimi i të keqes ka disa mënyra ose disa shkallë, themi. Ka njerëz që mësojnë të keqen për të punuar me të, për të vepruar, do të thënë mësojnë metodat e mëkateve ose rrugët e mashtrimeve për të arritur, do të thënë te një mëkat ose te një përfitim ose të ngjashme, do të thënë mësojnë të keqen për të punuar me të. Ka njerëz që mësojnë
të keqen vetëm nga kurreshtja që e kanë, do të thënë vetëm din diçka më tepër, të shohin diçka se çka bën filani ose çka bën ky grup ose kështu me radhë. Do të thënë pa ndonjë dobi tjetër, kjo është këto të dyja, do të thënë janë të ndaluara dhe nuk janë të dobishme, kurse të mësohet e keqja ose të përmendet për të ruajtur prej saj, do të thënë ajo që është e dobishme, për të ruajtur për vetvete ose për të ruajtur të tjerë, do të thënë duke i paralajmëruar. E treta që përfitohet prej këtij hadithi është ndalesa për pikturim dhe ndalesa e ngritjes së pikturave, sepse kjo është rrugë e shirkut. Nën katër, kush, do të thënë prej tekstit këtij hadithit përfitohet se kush ndërton një xhami mbi ose pran varrit të një njeriu të mirë, ai është prej njerëzve më të këqinj. Do të thënë siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe nëse e ka niyetin e mirë. Pastaj thot autori rahimahullah, walahuma anha qalet. Do të thënë gjithashtu nga Buhariu e Muslimi transmetohet, do të thënë Buhariu e Muslimi transmetojnë nga Aisha radhiyallahu anha të ketë thënë: "Lamma nuzila bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tafiqa yatrahu khamisatan lahu ala wajhi." Do të thënë kur i erdhi vdekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai filloi ta mbuloi fytyrën me një pëlhur, si themi, me një rrobë që e ka pas. Fa idha ihtamma biha kashafaha, e kur si thuhet, do të thënë kur i zon fryma, kur e mbulon fytyrën, do të thënë mbas një kohe nuk merr dot fyron. Atëherë e ka largu. Do të thënë ka qenë në gjendje të vështirë. Fa qala wa huwa kadhalik, do të thënë përderisa ishte në këtë gjendje tha: "La'natullahi 'ala al-yahudi wan-nasara", do të thënë mallkimi i Allahut qoftë mbi çifutët dhe të krishterët, ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid, do thotë se ata i bën varret e profetëve të tyre xhami ose faltore. Pastaj vazhdon Aisha radhiyallahu anha, yuhadhiru ma sana'u, do të thënë me këtë paralajmëron kundër veprës që e kanë bërë ata. Walaula dhalika ubriza qabruhu, do të thënë sigur mos ishte kjo, thot Aisha radhiyallahu anha, do të nxirrej varri i tij, ghayra annahu khushiya an yuttakhadha masjida, mirë po ekzistonte frika se ai do të bëhet xhami, do të thënë varri. Akhrajahu, thotë transmetojnë Buhariu dhe Muslimi. Pra kur i ka ardhur smundja më e rëndë në çastet e fundit të vdekjes, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas një rrobë, edhe arabisht fjala khamisa, siç e sqaron Sheikh Fawzani hafidhahullah, thotë është rrobë që ka, do të thënë, vija. Me atë ka mbulu fytyrën, mirë po mbas disa qaste e ka mbulu fytyrën, disa e ka zbulu, do të thënë ka qenë në gjendje të vështirë, edhe në çastet e në mundimet e fundit të jetës së tij sallallahu alaihi wasallam. Edhe në atë gjendje, do të thënë për shkak të kujdesit që ka pas të madh për mbrojtjen e tauhidit dhe kujdesit të madh që ka pas për ta mbrojt umetin e tij që mos bjerë në gjëra në të cilat kanë rënë popujt e mëparshëm, do të thënë që mos bien në punë të cilat do të shkaktojnë shirk më vonë, siç është teprimi në varre, teprimi ndaj pejgamberëve ose teprimi ndaj njerëzve të mirë. Do të thënë këto vepra që i kanë tërheq popujt e mëparshëm, i kanë çu, do të thënë hap pas hapi deri te shirku. Prandaj do thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
duke qenë në momentet e vdekjes, edhe duke qenë në vështirësi të mëdha, e ka paralajmëru umetin e tij që mos bëjnë teprim për varret, edhe mos t'i bëjnë varret xhami, edhe mos falen te varret, siç kanë bërë xifutët dhe të krishterët me varret e pejgamberëve të tyre. Edhe Allahu qoftë, Allahu dërgoft salavat dhe selam për të, sepse ja ka qartësu umetit të tij fen në mënyrën më të përsosur. Pra dhe në këtë hadith ka ndales për adhurim ndaj Allahut subhanahu wa taala pranë varreve të pejgamberëve, edhe bërja e varreve si xhami ose faltore, sepse kjo është rrugë që shpije në shirk. Edhe këtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mallku xifutët dhe të krishterët për ta paralajmëru umetin e tij, për t'u treguar se sa vepër e keqe dhe e shëmtuar është ajo që kanë bërë ata. Edhe thot Aisha radhiyallahu anha, sikur mos ishte kjo, sikur mos ishte kjo ndalesë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të nxirrej varri i tij. Nuk do të varrosej në shtëpinë e tij, po do të varrosej në një vend tjetër. Mirë po, kjo është sqarim për urtësinë pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është varros në shtëpi, në dhomën e Aishas radhiyallahu anha. Sepse ka ekzistuar frika, siç qëndron këtu, ky hadith transmetohet në dy mënyra. Ghayra annahu khushiya an yuttakhadha masjidan, nëse lexohet kështu, khushiya, pra ka ekzistuar frika se do të bëhet varri i tij xhami. Kurse në transmetim tjetër thot ghayra annahu khashiya an yuttakhadha masjidan, është frigu se do të bëhet varri i tij xhami. Pra sipas kësaj dytës, thot se frika ka qenë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra që mos e bëjnë umeti i tij varrin e tij xhami, prandaj i ka paralajmëru, kurse sipas leximit të parë, khushie ka ekzistuar frika, te sahabët, prandaj nuk e kanë varros në tjetër vend, po e kanë varros aty ku ka vdek në dhomën e Aishës radhiyallahu anha. Ajo që përfitohet për këtij hadithi, thot Sheikh Fawzani hafidhahullah, ndalesa e përbërjen e varreve të pejgamberëve dhe njerëzve të mirë xhami, në të cilat njerëzit i falen Allahut subhanahu wa taala. Sepse kjo është rrugë për në shirk. Në dy, kujdesi madhështor i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe mbrojtja e tauhidit. Kujdesi që e ka pas për umetin e tij dhe mbrojtja që e ka pas për umetin e tij ose për tauhidin që mos devijoj. Këtë e ka bën nga frika që varri i tij të mos, se është frigu se do të madhrohet varri i tij, edhe kjo do t'i shpirë njerëzit deri në shirk. Nën 3, për këtij hadithi kuptojmë se lejohet mallkimi i xifutëve dhe të krishterëve, por edhe lejohet mallkimi i njerëzve që bëjnë vepra, bëjnë vepër të këtillë sikur xifutët dhe të krishterët, që bëjnë xhami të varret. 4, në këtë hadith sqarohet urtësia pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është varros në shtëpinë e tij, edhe ajo urtësi është që të pengohet sprova ose të pengohet, mashtrimi ose devijimi i njerëzve, edhe me madhrim të varrit edhe me ndërtim të. Nën 5, ajo që përfitojmë nga ky hadith gjithashtu është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeri të cilit i ka ndodhur të gjitha ato që i ndodhin një njeriu. Pra, siç është vdekja, edhe
vështirësitë e smundjes e kështu me radhë, sallallahu alaihi wasallam. Pastaj thot autori rahimahullah, wali muslimin an Jundub ibn Abdillah radhiyallahu anhu qal, pra muslimi transmeton nga Jundub ibn Abdillah, të ketë thënë, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qabla an yamuta bi khams. Do të thënë kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam 5 ditë përpara vdekjes së tij, wa huwa yaqul, do të thënë duke thënë, inni abra'u ila Allahi an yakuna li minkum khalil. Do të thënë unë distancohem tek Allahu nga, do të thënë nga ajo që të bëj dikën prej jush mik. Fa inna Allaha qad ittakhadhani khalila, sepse Allahu më ka bërë mu mik, kema ittakhadha Ibrahima khalila, njësoj si që ka bërë dhe Ibrahimin mik. Walau kuntu muttakhidhan min ummati khalilan lattakhadhtu Aba Bakrin khalila, do të thënë sikur të kisha zgjedh unë nga ummeti im një mik të afërt, pra do ta kisha zgjedh Abu Bakrin për të tillë. Ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubur anbiya'ihim masajid, pra dijeni se popujt që kanë qenë para jush i kanë shndru varret e pejgamberëve të tyre në xhami ose në faltore. Ala fala tattakhidhul qubur masajid, pra ju mos i bani varret faltore, fa inni anhaakum an dhalik, sepse unë ju ndaloj nga një gjë e tillë. Jundub ibn Abdillah është sahabi, emri i tij Jundub ibn Abdillah ibn Sufjan al-Bajali, sahabi i njohur, ka vdekur pas vitit 60. Abu Bakri radhiyallahu anhu, i cili gjithashtu përmendet këtu, është Abu Bakr as-Siddiq. Emri i tij si ka pas emrin Abu Bakri, a dini? Që mos u zërgjuni pak. Bënë nëse. Emri i tij është Abdullah ibn, më thënë, është i njohur si Abdullah ibn Abi Quhafa. Më thënë Abu Quhafa ka qenë si të është lagapi i babait të tij, kurse ai Abu Quhafa ka pas emrin Uthman. Më thënë pra Abdullah ibn Uthman ibn Amir ibn Amr ibn Ka'b at-Taymi, khalife, do të thonë zëvendësi të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam, edhe sahabiu më i vlefshëm me ijma. Ka vdekur në vitin 13 hijretit, do të thonë 3 vjet pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ose 2 vjet e diçka në realitet. 2 vjet e diçka. Po, në moshën 63 vjeçare, radhiyallahu anhu. Jundub ibn Abdillah thot se ka dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam arabisht thot bi khamsin qabla an yamuta bi khamsin, do të thon 5 përpara se të vdes. Ka disa që thon se thot 5 vjet, do të thon e ka për qëllim 5 vjet përpara vdekjes së tij, mirë po si duket më vërteta është se 5 ditë. Kuptimi i përgjithshëm i hadithit thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përpara vdekjes së tij i ka tregu umetit vet një çështje me rëndësi. Ka tregu e para këtu, do të thënë që tregohet është pozita e lartë që e ka tek Allahu subhanahu wa taala, sepse ajo është pozitë që quhet, do të thënë pozita më e lartë e dashurisë. Ajo që, do të thënë, Allahu e ka quajt atë mik të vetin, mik të afërt të vetin. Këtë pozitë përpara tij e ka arrit vetëm, do të thënë, paraardhësi i tij, babai i tij Ibrahimi alayhi salatu wassalam. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka mohu, do të thënë, miqësimin me cilin do njeri tjetër, do të thotë me cilin do njeri. Pra sepse zemra e tij është mbush me dashurinë dhe madhërim
ndaj Allahut edhe njohje të Allahut, kështu që nuk ka pas vend për dikën tjetër që ta bëj mik të afërt e të dashur, sepse zemra e tij ka qenë e dedikuar vetëm në dashurinë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Por ka treguar se megjithatë nëse kish zgjedhur një mik nga umeti i tij, do ta kishte zgjedhur Abu Bekr as-Siddiqun radhiyallahu anhu. Edhe kjo është shenjë që tregon vlerën e madhe të Abu Bekrit radhiyallahu anhu, gjithashtu është shenjë që tregon se pas tij duhet të vi halife Abu Bekri. E pas kësaj ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për teprimin që e kanë bë popujt e mëparshëm, kurse popujt e mëparshëm kush janë? Jahudit dhe krishterët. Ka tregu se ata e kanë tepru në lidhje me varret e pejgamberëve të tyre, sa që i kanë bë ato varre ose vendet ku janë varros, i kanë bë faltore edhe i kanë bë tempuj ku kanë bë shirk e kështu me radhë. Dëmë thënë me këta ka ndalu umetin e tij, megjithse thot pra mos i bëni ju varret xhami, ose mos i bëni varret vend për ibadet, sepse unë ju ndaloj nga kjo. Pra edhe ky hadith ka të bëjë me këtë temë, sepse është i qartë ndalesa për caktimin e varreve si vend për adhurim, sepse është rrugë për shirk, siç kanë bërë xifutët dhe të krishterët. Edhe të tjerë, domethënë edhe popujt të tjerë, por gjithashtu edhe nga umeti jon irtarët e bidateve, domethënë kanë bërë të njëjtën vepër. Çka përfitohet prej këtij hadithi? Thot në një ndalesa për shëndrimin e varreve në vende për adhurim, në të cilat njerëzit falen, ose drejt të cilave falen, ose ndërtojnë mbi to xhami, tyrbe, kube, domethënë e kështu me radhë. E gjitha kjo, domethënë për mbrojtje nga rënja në shirk për shkak, domethënë të këtyre rrethanave. Në dy se në shariat, domethënë ndalohet diçka që të çon deri diçka tjetër që është ndaluar. Domethënë ndalohet rruga që të çon deri te shirku, i cili është i ndaluar gjithashtu, ose më i ndaluar. Në tre, këtu vërtetohet dashuria, domethënë cilësia e Allahut, cilësia e dashurisë, ashtu si i përket madhërisë së tij. Në katër, domethënë vlera e madhe e dy miqve, khalilave, domethënë Muhamedit dhe Ibrahimit alayhimus salatu wassalam. Në pesë, vlera e Abu Bekr as-Siddiqut, sepse ky është një prej argumenteve të qarta se Abu Bekri radhiyallahu anhu është më i vlefshmi në këtë umet pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe gjithashtu është argument për domethënë për khalifatin, për atë se Abu Bekri duhet të jetë khalif. Edhe pastaj autori rahimahullah e ka sjell këtu fjalën e Sheikhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah, ku thot: "Faqad naha anhu wa huwa fi akhir hayatihi." Domethënë këtë gjë ka ndaluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në fund të jetës së tij. Thumma innahu la'ana wa huwa fi siyaqi man fa'alahu. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në çastet e fundit të jetës së tij, domethënë në çastet e vdekjes, i ka mallkuar ata që e bëjnë këtë gjë. Kurse thot was salatu indaha min dhalik, domethënë falja e namazit te varret është shëndrim i varrit në xhami. Wa illam yubna masjid, edhe nëse nuk ndërtohet xhami mbi të. Wa huwa ma'na qawliha, domethënë kjo është kuptimi i fjalës që ka thënë Aisha radhiyallahu anha, khushiya an yuttakhadha masjidan. Domethënë sepse ekzistonte frika se
varri I tij do të shndrohet në xhami, sepse thot fa inna as-sahaba lam yakunu liyabnu hawla qabrihi masjidan, sepse dihet se sahabët nuk do të ndërtonin xhami mbi varrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu mawdi'in yusalla fihi yusamma masjidan, thot se secili vend ku falet namaz quhet xhami, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura, do të thonë toka më është bërë xhami dhe pastrim. Pra xhami se lejohet në secilin vend në tokë të falet namazi. Do të thotë këtu kjo fjalë, të cilën e ka sjellë autori rahimahullah, fjalën e Ibn Taymiyes, është sqarim për të gjitha argumentet që përmenden më herët në këtë temë. Edhe tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndalu. Do të thonë kuptohet se ka ndalu gjithmonë, mirë po kjo që transmetuesit prej sahabeve radhiyallahu anhum e kanë specifiku, sikur thot Xundub ibn Abdullah, kanë dëgjuar 5 ditë para vdekjes, edhe do të thonë tregon se edhe në fund të jetës së tij pejgamberi sallallahu alaihi wasallam I ka dhënë porositë më të rëndësishme. Do të thonë se zakonisht në fund të jetës ose përpara ndarjes njeriu I thot ato gjërat që janë më të rëndësishme për ta, më që I kushton më shumë vëmendje. Po përveç kësaj, edhe në çastet e fundit të vdekjes, në çastet e fundit të jetës, do të thonë çastet e vdekjes, I ka mallku ata që e bëjnë këtë punë, do të thonë që I bëjnë varret xhami. Pastaj sqaron Ibn Taymija se çdo me thënë të shndrohet varri në xhami. Nuk është patjetër që të ndërtohet mbi të një ndërtesë. Po do të thonë falja e namazit pranë varrit, do me thënë se varri është shndruar në xhami. E si e vërteton këtë Ibn Taymija, thot një, do të thënë hadithi që është I njohur për të gjithë, si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, toka më është bërë xhami dhe pastrim. Do të thënë e gjithë toka është xhami, sepse në secilin vend lejohet të falet namazi. Prandaj ka dy mënyra, nëse një njeri e cakton një vend të caktuar, do të thënë ku shkon edhe falet, do të thënë vetëm në atë vend, në këtë mënyrë e ka caktuar si xhami. Po edhe nëse e zën namazin në një vend, do të thënë I bie të falet në një vend, jo se e ka caktuar me qëllim, kur ta fal namazin aty, do të thënë se e ka bërë atë vend xhami, sepse mesxhit, fjala mesxhit, do të thënë vendi I sejdës, do të thënë vendi I faljes. Prandaj kjo ndalesë që mos bëhet varri xhami përfshin, do të thënë secilin njeri që mos falet të një varr, sepse nëse falet, do të thënë hin në këtë ndalesë. Dhe argumenti tjetër është se sahabët ose pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të thënë kanë pas frikën që nëse varri I pejgamberit sallallahu alaihi wasallam bëhet dikun tjetër, do të thënë jo në shtëpinë e tij, atëherë do ta bëjnë varrin si xhami. Do të thënë kuptohet se sahabët nuk do të kishin ndërtuar xhami mbi varrin e tij, mirë po ndoshta dikush do të ishte fal pranë atij varrit e kështu me radhë, edhe që nuk kupton se do të ishte shndruar varri I tij në xhami. Pra kjo është fjala e Ibn Taymiyes. Pastaj thot autori rahimahullah, wali Ahmed bisanadin jayyid an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu marfu'a, do të thënë Imam Ahmedi transmeton me sened të mirë nga Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, I cili transmeton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të ketë thënë inna min shirari an-nas man tudrikuhum as-sa'a wa hum ahya walladhina yattakhidhuna al-qubur masajid. Ka thënë pra njerëzit më të këqij janë ata të cilët I arrin dita e gjykimit duke qenë gjallë. Do të thënë njerëzit që do të jenë gjallë kur të vijë dita e gjykimit, pra janë njerëzit më të këqij, walladhina yattakhidhuna al-qubur masajid, edhe ata të cilët varret I bëjnë xhami.
Domethënë këta janë dy grupe prej njerëzve më të këqinj. E transmeton gjithashtu Ebu Hatim në Sahihun e tij. Do thotë ata që do t'i arrijë dita e gjykimit është për qëllim, do të thënë ata të cilët do të vinë shenjat e fundit të ditës së gjykimit, ose do të thënë të thotë es-saa. E dini se dita e gjykimit ka emërtime të ndryshme, kurse në shqip u përkthejmë vetëm dita e gjykimit ose kiametit, kurse yawmul qiyama thuhet për ditën e ringjalljes, yawmuddin do të thënë thuhet për ditën e gjykimit, kur do të bëhet gjykimi. Kurse dita e shkatrimit quhet, për shembull ka es-saa, el-waqi'a, për shembull el-haqa, kështu me radhë, do të thënë ndodhia ose çarja ose do të thënë dita e shkatrimit të gjitha krijesave. Ajo ditë do t'ju ndodh vetëm krijesave më të këqija. Do të thënë nga lindja e diellit nga perëndimi, edhe ndodhit të tjera që janë përpara shkatrimit të krijesave, do të thënë ata këto ju ndodhin vetëm njerëzve më të këqinj. Të njëjtë me ata njerëz, do të thënë prej atyre më të këqinjve, janë edhe këta që i bëjnë varret xhami. Kjo është, do të thënë, paralajmërim shumë i ashpër kundër shndrimit të varrit në xhami, ose siç e sqaruam, do të thënë kundër faljes së namazit në një vend ku ka varr. Pra kuptimi i përgjithshëm i hadithit thotë yukhbiru sallallahu alaihi wasallam amman taqumu as-sa'a alayhim. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon për njerëzit të cilëve do t'ju ndodh pra dita e shkatrimit kur të jenë gjallë, edhe thotë se ata janë njerëzit më të këqinj. Edhe njerëz të atill janë ata që falen te varret, ose që falen drejt varreve, ose që ndërtojnë mbi varre kube, tyrbe, teqe ose xhami. Dhe kjo është, do të thënë, paralajmërim, sqarim se veprimi i këtill është, do të thënë, prej veprave më të këqija. Çka përfitohet prej këtij hadithi, thotë Sheikh Fozani, hafidhahullah, në një do thotë paralajmërim kundër namazit te varret, sepse falja e namazit te varret është rrugë për shirk. Në dy, se kush i bën xhamit, kush i bën varret e njerëzve të mirë xhami, ose falet te ata, është prej njerëzve më të këqinj, ose prej krijesave më të këqija. Edhe në qoftë se ai e ka për qëllim afrimin tek Allahu, ose justifikimet e ndryshme që i sjellin. Nën tre, do të thënë për këtë hadith në kuptohet se dita e gjykimit ose dita e shkatrimit pra do t'ju ndodh vetëm njerëzve më të këqinj. Nën katër, kjo është në përgjithësi, do të thënë paralajmërim për kundër shirkut dhe kundër të gjitha rrugëve ose mjeteve që çojnë ose afrojnë deri te shirku. Pa marrë parasysh se çfarë niyeti ose çfarë qëllimi ka vepruesi i tyre ose bërësi, do të thënë, i atyre mjeteve. Deri këtu përfundon kjo temë. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad.